Suksesi jashtëzakonshëm i saj mirë pirgut në premierën absolute e Werther, e cila mbylli si parin mbrëmë në natën e 4 të saj. Krati, një suksesi merituar i Vikena Kamenicës, mezzo-sopranos të famshme të teatrit operas dhe baletit. Saimir Pirgu, tenori më i ri i famshëm në botë, i cili deputoi rolin e djaloshit të dashuruar Werther, transmetoi emocione dhe lot tek publiku. Ai erdhi në skenën e teatrit të operas pas suksesit të padiskutueshëm në skenën më të famshme në botë, La Scala në Milano, ku interpretoi flautin magjik dhe më njëherë pas Tiranës, ai do të interpretojë në teatrin e Athinës me Filharmoninë e Vienës në Così fan tutte. Në datë 28 prill 29 dhe 30 jam në Athinë me një turne me Filharmoninë e Vienës dhe Operën e Vienës. Janë turnet e shumta që bën Filharmonia për të shpërndar artin e Mozartit dhe do të interpretojmë në Athinë me Operën Così fan tutte. Pres gjithë bashkëdhjetarët që jetojnë në Greqi edhe shqiptarët që kanë mundësi të vinë, pse jo të shijojnë Filharmoninë e Vienës edhe Saimirin që do të këndojë në rolin e Fernandos në Operën Così fan tutte. Rreziku i një vepre premierë është i madhe, sidomos i një vepre me të cilën publikut nuk i është rrahur veshi. Kjo jo vetëm që nuk i ndodhi Saimirit, por vepra u duartrokit shumë nga publiku që kishë mbetur pa frymë, nga interpretimi i shkëlqyer, zëri brillant dhe lotët e puthjet e vërteta të këngëtarit të famshëm. Duke lënë më një anë gjenin e masnes dhe të gëtes, e gjithë vepra varej nga aftësit e pirgut e të Kamenicës, sepse Wertheri është një vepër që nuk operon me shumë karaktere, nuk ka korë që të mbush skenën. Opera Werther, një dramë lirike në katër akte e kompozitorit Gjyll Masne, është bazuar në vepër në gëtes Buajtjet e djaloshit Werther dhe u vu në skenë nga regjizorja Patricia Panton me skenografi e kostumografi të Platon Bardit, dirigjuar nga Martin Zeller. Opera Werther konsiderohet një nga më të mirat e francezit Masne, ku dashuria e pashpres mbyllet me një fund tragjik me vdekjen e heroit.